Banorët e Grudës Re garantuan kandidatin demokrat Bars Fahia për një mbështetje masive në zgjedhjet e 25 qershorit. Gjatë takimit organizuar në fshatin Grudë Re të Shkodrës, shprehen edhe konsiderata të larta për kandidatët e PD-s. Një bashkim qytetar njerëzish, si sot, duke qartë një mbështetje fuqishme për doktor Bars Fahin, për listën e Partisë Demokratike në të zgjedhje. Unë ju ftoj të votoni Partinë Demokratike me 25 qershor. Ju ftoj të votoni numrin 6, duke bërë edhe një herë promotor se gjithmonë i fitoret Partisë Demokratike. Jam shumë i lumtur që flas para jush dhe shpreh mirënjohjen dhe respektin më të thellë për ju për gjithë kontributin që keni dhënë këto vite. Një vëmendje e veçantë i është kushtuar gjitha shtresave shoqërore në programin qeverisës të PD-s, ku nuk do të ketë denoncime, por barazi për të gjithë, u shpreh kandidati Spahia gjatë takimit me banorët e zonës së Grudës së Re. Ky program gjithashtu nuk ka lënë jashtë vëmendjes edhe nevojën, domosdoshmërinë për të vënë dorë, për të ndihmuar shtresat e nevojës. Për asistencën ekonomike, për rritjen e rrogave, rritjen e pensioneve dhe ju keni pas rastin me ndigju deklaratat e kryeministrit tashëm zotit Basha, që nuk do të ketë pension poshtë 250.000 lekshit. Në takimet e zhvilluara me banorët e kësaj zone, kandidati Spahia shoqëroi nga drejtues të PD-s të njësisë administrative Rrethina.